Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Personazhe në Fokus. Sonte, në këtë të shtunë, kemi një të ftuar të veçantë, një vajzë që na mëson se drita nuk vjen vetëm në syt, por edhe nga shpirti. Irida Mehilli, e cila edhe pse e privuar nga shikimi, që në fëmijëri ka zgjedhur të shohë botën përmes poezisë. Me varjet e saj prekse, ajo fton një udhtim shpirtëror. Kur fjala bëhet shpresë, forca bëhet dashuri. Sonde do flasim për librin e saj të dytë, Poezia Parad Ëndrrësh, dhe për fuqinë e jashtëzakonshme që lind nga brenda. Ajo më dhuron varje të ndjera dhe të thella, të mbushura me dashuri, shpresë dhe forcë. Poezia e saj është drita, e zë i shpirtit që flet aty ku syt heshtin. Rita, faleminderit që bësh personazhi i dytë me librin e dytë me poezi që ju keni nxjerrur së fundi. Ju falenderoj juve që erdhët dhe vendosët ta bëjmë promovimin e parë të këtij libri të dytë këtu nëpërmjet emisionit tuaj Personazhe në Fokus dhe televizionit Apollon. Si gjithmonë Irida e përpikt në pozicion me poezinë. Të paktën libri juaj, Irida Mehilli Parad Ëndrrësh, unë para se të nisja pyetjet për shumë shikues të emisionit Personazhe në Fokus, si keni gjetur titullin e kopertinës së këtij libri dhe çfarë u lindi ju që të nxirrni një libër me volum goxha të mirë me poezi? Titulli ka ardhur në mënyrë shumë natyrale. Këto poezi janë shkruar herët, edhe janë shkruar në një moshë kur ëndrat janë shumë. Janë shkruar poezi në moshën e adoleshencës, edhe ëndrat në atë kohë ishin aq të shumta në botën time. Ëndrat i linin vendin njëra tjetrës dhe ajo përshkruhet në mënyrë simbolike shumë bukur dhe në poezi, sepse unë kisha aq shumë ëndra dhe një ditë kisha një ëndër, një ditë mendoja diçka tjetër, prandaj dhe ato ishin si një paradë, vetëm parakalonin para meje dhe unë nuk dija këtë zgjidhja, njëra më e bukur nga tjetra. Si shikonte Irida mënyrën e poezive dhe ëndrat në të pjesën e botës tënde të brendshme dhe shpirtërore? Po, unë ato i shikoja si shpresë, si dritë dhe si shpëtimtare të mijat. Ishin ato që mua më çonin në botën që unë dëshiroja. Ishin ato që më bënin të ndjeja atë që doja. Ishin këto ëndra që më banin gjallë shpirtin tim, më jepnin gëzim dhe më jepnin shumë shpresë. Si do arri Irida të afroj lexuesit për të marrë këtë libër në dorë, aq shpresë dhe aq mirësi që jep dhe për njerëzit e tjerë që kanë të njëjtën problematik, jo vetëm hynore, por edhe një problematik që njeriu zgjedh nga shpirti i tij atë çka drita kërkon ta nxjerrësh në shpirtin tënd dhe ta ndriçosh botën ashtu si mendon Irida. Unë do të doja dhe do t'i ftoja të gjithë ta lexonin këtë libër, jo vetëm ata që kanë problematika, jo vetëm personat që vuajnë nga probleme të ndryshme, qoftë shëndetësore, shpirtërore apo familjare, por kushdo që mendon se jeta është e vështirë, duhet ta shohin dhe ta lexojë këtë libër sepse jeta nuk është vërtet e vështirë, ose sepse të gjithë njerëzit kalojnë nëpër vështirësi dhe sa më shumë ne të ndajmë eksperiencat me njëri tjetrin, të lexojmë, kjo do të na shërbejë për t'u bërë më të fortë, apo ndoshta për t'u ndjerë dhe më mirë, se nuk jemi vetëm në këtë botë që kemi probleme, por të gjithë i përjetojmë këto gjëra. Ju jeni një vajzë që keni një forcë të paparë, jo vetëm në komunikim dhe në artikulim, por edhe në poezi kudo. Ku deri ky burim? Forca vjen nga dëshira që unë kam për të jetuar. Forca mua më vjen nga ajo dëshirë e madhe që unë jetën dua ta jetoj pavarësisht vështirësive të mia, dua ta jetoj një lloj si gjithë të tjerët. Biles ta shijoj edhe më shumë, sepse mund të kapem pas disa, le të themi, vogëlsirave që të tjerët ndoshta nuk do i vini re dhe nuk do u falni kënaqësi, ndërkohë që unë mund të marr kënaqësi edhe nga gjërat më të padukshme që për të tjerët janë komplet padukshme ose komplet të papërfillshme. Ju jeni një vajzë me 2 fakultete. Po. A ka ndikuar arsimimi juaj apo thjesht ju jeni një njerëz që në vetvete zbuloni atë çka bota imagjinare krijon sot? Arsimimi mund të ketë ndikuar në formimin tim profesional ose në mënyrën se si unë e shoh botën, patjetër, por gjithsesi është ajo çfarë unë ndjej brenda dhe ajo se si unë jam rritur, ambienti ku unë jam rritur që mua më ka bërë të shkruaj edhe që të shpreh atë që ndjej. Irida me një fat të mbar në pozicionin e promovimit të librit, pasi ne jemi në pragun e Krishtlindjeve.
Dhe kjo është një surprizë që ta bën dhe emisioni Personazhe në Fokus për të sjellë Erida Mihillin aty ku bota ndriçohet në sytë e saj. Pa humbur kohën të kalojmë në pyetjet tona të një pas njëshme, pasi Erida do jetë përpik për na kthyer përgjigje, jo vetëm për emisionin Personazhe në Fokus, jo vetëm për shikuesit e këtij emisioni, por për librin e saj që ka nxjerrur Para dhe ëndrash, një titull i goditur në mund të thelb sa asaj drite që ti kërkon gjithmonë kur errësira ka mbuluar botën, Erida shikon me dritën e shpirtit. Pyetja vjen. Erida, çfarë simbolizon për titullin që ju keni vendosur të librit? Kush është simboli? Simboli është shpresa. Shpresa e madhe që unë kam, që jeta do të jetë më e bukur, më e mirë dhe do të jetë tamam ashtu siç unë e ndorroj. Çfarë është ty shpirtin tuaj të rikthej sërish në poezitë për një botë me botime të dytë apo për një libër ndoshta nesër një të tretë? Unë ju riktheva dhe mora forcë për të botuar. E kemi thënë dhe në emisionin e parë që unë e kam pasur pak të vështirë të gjej kurajon për të botuar. Këto janë poezi të shkruara para shumë vitesh, mbi 20 vite më parë. Por pse keni arritur deri tani të mblidhit e çonit në botim jo të parë, por keni nxjerrë në botim të dytë? I nxora në botim të dytë sepse unë këto i mendoja si të papërshtatshme. Unë nuk kisha besim fillimisht që t'i botoja, por pas botimit të librit të parë, Bisedë me heshtje, feedbacku që unë mora nga gjithë lexuesit, qoftë edhe kritikat, edhe të gjithë më shtyn që unë t'i botoja, atëherë unë fitova besim dhe i pash dhe thash, po jo, këto janë krijesat e mia, këto janë ëndrat dhe dëshirat e mia, përse të mos i hedh në letër dhe përse të mos i botoj dhe t'i ndaj bashkë me të tjerët. Ndoshta të tjerët do ta gjejnë vetveten aty patjetër, në një varg apo në një A ka Erida akoma të futura në sërtar poezi që dhe në librin e dytë nuk i ka botuar? Po. Pasi i mban përsëri në parad mode duke i shikuar dhe ato që ka shkruar në sërtarin e saj? Kam poezi, ato janë akoma aty flen, edhe ndoshta ato zgjohen në një ditë? Besoj se po. Unë uroj dhe shpresoj dhe jam shumë optimiste, mendoj që do ta gjej kurajon dhe do t'i shpluhuros ato fletët dhe patjetër do të shohin dhe ato dritën e botimit. A ka dikush në Erida që ka dikush mbi të që thotë, shiko, këto poezitë tuaja që ne po i shikojmë apo po i lexojmë, kjo është e mirë dhe mund të seleksionojmë, të marrim një pjesë të tyre në seleksionim të plotë të poezisë, nxjerrim këto sa radhë e lëm këto për një libër të dytë të tretë, ka dikë apo thjesht Erida vendos vetë dhe përcakton atë që ka shkruar vetë? Jo, unë nuk vendos vetë, unë kam bashkëpunëtorët e mi, edhe sidomos kryesori është redaktori letrar, zoti Xhemal Nezha, është ai që thotë që për shembull unë mendoj që këto janë mjaftueshëm për këtë vëllim, edhe ndoshta të tjerat mund t'i lëm edhe për një, dhe unë i besoj shumë atij, domethënë. Çfarë ndryshon ky libër nga i pari? A ka evoluar poezia juaj në kohë aktualisht? Poezia ime në kohë patjetër që ka evoluar, sepse vetë mosha që ikën, vetë koha, vetë ngjarjet që ndodhin ndikojnë, por lexuesit që do kenë mundësi ta lexojnë librin e dytë dhe që kanë lexuar vetë të pari, do të shohin se ky libër është pak më naiv, është pak më i sinqert, ndërkohë që tek i pari ka një stuhi më të madhe ndjenjash, një përshtjellim më të madh, ndërsa ky është më i sinqert. Ndoshta në vëllimin e tretë do evoloj në një ndryshe, do jenë komplet më ndryshe. Për të kaluar te pyetja tjetër, do bëj një pyetje në mes për t'i dhënë pak nuancë, reflektime dhe vendosjes së librit dhe emrin. Ky emër mua gjithmonë më jep një nostalgji të paparë që Parada e ëndrash duke pasur ndoshta idera të ndryshme për t'i vënë një emër ndoshta ndryshe dhe dikush të shngulur të ky artikulli i parë, kjo kopertina e parë që është godice. Në fakt ky titull ka dalë në bashkëpunim me redaktorin letrar, ai e pëlqeu, edhe mua më pëlqeu. Edhe më përfaqëson. Unë mendoj se ky më përfaqëson dhe komplet atë çfarë gjendet brenda, të gjitha poezitë, përfaqësojnë thelbin e këtij libri, domethënë. Aty janë të gjitha ato ëndrat e mia, pasiguritë e mia të moshës apo frikrat e moshës, edhe se ëndrat nuk janë të gjitha të bukura. Prandaj dhe mendoj që ky titull ishte më se i goditur, domethënë. Kemi rënë dakord me redaktorin letrar edhe tamam ajo. Erida vetë në shkrimet e saj, meqense ëndrat jo të gjitha janë të bukura. A ka Erida ëndrat e frikshme në jetën e saj të përditshme, apo thjesht Erida gjithmonë botën e shikon me atë dritën e ëndrave në parat parakalimi? Ëndrat frikshme
Unë mendoj që nuk kam, domethënë. Unë kam Nuk e ankse. lidhë gjithmonë me botën Erida. Po, kam ankset dhe frikrat e mia, I kam pasiguritë e mia. Por gjithmonë, pavarësisht atyre, unë prap mundohem që të shoh atë dritën në fund tunelit, të jem sa më optimiste dhe gjithmonë të kem një zgjidhje pozitive për gjithçka. Po normal që I kam dhe unë ato frikrat dhe pasiguritë e mia, me botën, me realitetin, me njerëzit që më rrethojnë. Meqense dolim te pjesa e njerëzve që na rrethojnë. Si ndjehesh ti vetë Erida, kur lexuesit prekin vargjet tuaja mes emocionit? Unë prekem të vetë, sepse unë nuk e prisja që dhe nga libri I parë të merja atë feedback që mora. Dhe kur më kontaktojnë dhe më thonë që kjo poezi më preku, unë këtë poezi ja dërgova atij vllai, unë kjo poezi më bëri të rritnim lot, po ti këtë poezi e ke shkruar për mua, është e pamundur, atëherë unë gëzohem dhe prekem dhe këto janë ato mendimet që më kanë thënë dhe që mua më kanë shtypur që pse jo unë të mos nxjerr dhe poezitë e tjera, sepse ndoshta aty shumë të tjerë do gjejnë veten. Sa herë Erida të nxjerrë poezinë, gjithmonë do jemi këtu. Falenderoj. Dhe pjesë e poezive tuaja janë shumë dhe flasin shumë. Flasin për botën tënde të brendshme, flasin për jetën tuaj të përditshme, flasin për botën që ju shikoni me atë dritën e brendshme në veten tuaj, por duke fantazuar edhe pjesën e gjithë poezive duke nxjerrë në një paradë. Parada është diçka që njerëzit tregojnë atë çka vetveten e shohin aty ku të tjerët nuk shohin askushin. Gjithsesi, poezitë tuaja flasin shpesh për ndjenjat, dritën, dashurinë. A është kjo një mënyrë për të kapërcyer errësirën fizike? Patjetër, kjo është një mënyrë shumë e mirë për të kapërcyer errësirën time fizike. Kjo është një mënyrë për të më bërë mua të ndihem e lirë dhe unë të dal nga ky trup fizik ku mua më burgos sëmundja ime. Edhe unë të jem vërtet e lirë dhe të jem në gjendje të bëj gjithë çka unë dua. Sigurisht nëpërmjet ëndrrës, nëpërmjet imagjinatës, por nëse mua kjo më fal gëzim dhe më fal lumturi, pse jo? Pse të mos e shpreh dhe mendoj që kam për mirë që e shpreha dhe do vazhdoj ta bëj një gjë të tillë, sepse kjo më jep mua atë lirinë që unë nuk arrit ta fitoj dot fizikisht dhe realisht në jetën time. Ku e gjen forcën Erida? Forcën e gjej te besimi që unë kam që jeta është e bukur dhe duhet jetuar pavarësisht se si të vjen dhe duhet I marrësh më të bukurën jetës. A e bën jetën e Erida si vetë poezia dhe si vetë ëndrat në paradë? Besoj se deri diku po, por në poezi e kam më të bukur. Aty jam unë vërtet e lirë dhe ajo që unë dua të jem, tek poezitë e mia. Duke dalë me fjalët e shpirtit. Patjetër. Kjo është brendësia. Po, thelbi. Cila është poezia më personale në këtë libër dhe pse? Në një farë mënyrë ato janë të gjitha personale, por unë poezinë më personale aty do të quaja poezinë Erdhe Ti. Ajo është një poezi e shkruar në fakt tani, para një viti, kur unë u bëra për herë të parë hall në jetën time pas shumë vitesh, edhe ka qenë një lumturi e paparë që unë bëra me një nip, edhe ajo është shumë personale dhe unë aty kam gjithë gëzimin e jetës time të shprehur tek ajo poezi. Lumturi më të madhe e kam tek ajo poezi. Aty unë kam poezi dhe për baban dhe për nënën, janë shumë të dashura për mua, por poezia Erdhe Ti është ajo që përfaqëson vërtet atë gëzimin e jetës time. Ju në moment që erdhi ai pjesë e gëzimit, e shkruat direkt e poezinë apo thjesht e regjistruat në pjesën tuaj dhe memorizohet brenda memorisë vetëm pasi të sotet të gëzimin e madh? Unë atë e shkrova direkt. Ajo shkruhet brenda një ore. Edhe brenda një ore nga lajmi që unë bëra hall dhe që u bëra me një nip, edhe ajo mua më fal buzëqeshje ditë dhe natë. Çdo të thotë halla në poezi dhe çdo të thotë hallet në poezi. Halla në poezi është një personazh shumë I lumtur dhe shumë I dashur që nuk ka as sëmundjen, nuk ka asnjë lloj pengese halla në poezi. Ndërsa hallet në poezi, pastaj janë pak në humor, se normale jemi pjesë. Hallet në poezi janë ato që pastaj vështirësitë që unë has në çdo hap jetës time apo në çdo ditë, siç mund t'i hasin dhe shumë të tjerë, por që për mua janë barriera më të larta dhe shumë më të vështira për t'u kaluar apo për t'u zgjidhur. Si ndihet Erida tani që është bërë hall? Erida ndihet shumë e lumtur dhe ndihet që mund ta përballoj jetën dhe akoma më lehtë, ka më shumë forcë dhe më shumë kurajo për t'i përballuar. Mos vallesh ky nipi që të ka bërë t'i japi kurajo më shumë? Po, më ka dhënë një lumturi dhe një kurajo shumë të madhe dhe shpesh arrit ta kritikoj veten se po si ke parë këto gjëra, si ke parë problemet kaq të vështira, shiko sa më e lehtë që nga ti zgjidhësh gjëra tani, sepse është një burim force dhe gëzimi dhe lumturie që të shtyn para.
Gjithçka me ty është botë e çuditshme, duke marrë brendësinë e shpirtit dhe duke e nxjerrë aktualisht për ne çka flasim bashk në një ambient shumë të lirë, në një ambient brenda familjes tënde, dhe Erida gjithmonë qëndron me të shpirtin e pastër duke treguar atë çka vetë shkruan Erida. Erida është vetvetja, duke nxjerrë atë çka vetë brendësia e shpirtit i jep në jetën e përditshme. Gjithsesi, a ju ndihmon poezia të rrëfeni atë çka ndoshta fjala zakonisht nuk arrin? Patjetër poezia është një mjet shumë i mirë për të shprehur atë që unë nuk arrit ta shpreh ose atë që unë kam frikë se do të keq kuptohet prej të tjerëve. Ndoshta jo prej familjarëve të mi, po prej njerëzve që janë një rreth pak më i largët shoqëror. Ndoshta poezia, nëpërmjet poezisë, unë mund të nxjerr çdo ndjenjë shpirti ashtu siç vjen e pastër, ndoshta e turbullt, ndoshta e dhimbshme, por gjithsesi ajo shpreh atë thelbin tim dhe është mënyra më e mirë dhe më sintetike për të nxjerrë mendimet e mia, ndjenjat e mia, frikrat e mia, gëzimet, lumturinë, të gjitha. Të hym pak në jetën akoma më praktike, ashtu siç je edhe ti shumë praktike në komunikim dhe shumë sociale me çdo kënd që vjen dhe afrohet, sepse vetë unë e kam parë dhe ku ju keni promovuar dhe librin e parë. A ka pasur një jetë frikë, Erida, në çdo lloj aspekti që mund të komunikojmë? Me një frikën? Po, kam pas frikë dhe frika ka jetuar me mua për një kohë goxha gjatë, edhe më ka funduar dhe mund të them që më ka tronditur themelet, frika ka qenë me mua, edhe nuk e di ku e gjeta forcën, ndoshta edhe nëpërmjet shkrimeve, se këto poezi janë shkruar në periudha të tilla, ku unë kam qenë e pushtuar nga frika, nga pasiguria për të ardhmen, nga një farë vështirësie për të parë të mirën, për të parë shpresën, edhe ndoshta duke shkruar këto poezi, unë arrita ta hedh në letër atë frikën time të brendshme, edhe ta përjashtoj nga trupi im, ndoshta unë tani jam më e fortë, fal asaj që unë shkrova, fal asaj që unë e hodha në letër dhe e nxora nga brenda meje frikën. Ai ka folur dikujt, Erida, që dikush i ka qenë atë pjesën e frikës apo ankthën e tij brendshëm dhe i rritaj nga forca e vetës, duke parë dritën në brendësitë e vetës, ai ka thënë dikujt ndal, këtu ndal, sepse jeta është ndriçim, jeta është dritë, jeta është në çdo njeri futet në një tunel urësire, po në fund shikon atë pjesën e dritës që brendësia e shpirtit ja tregon. A ka pas të mundësi, Erida? Ndal, ndoshta jo tamam, por më është dashur t'i ve dikujt kufi. Më është dashur t'i ve personave kufi që të mos të shkelin mbi personalitetin tim, sepse në momentin që ti ke frikë dhe në momentin që unë kam pas frikë, kam parë që prej shumë njerëzve unë jam parë dhe si viktim që mund përpunohej shumë kollaj. Dhe modeshta kuptoja këtë, bashkë me shkrimet e mia, bashkë me vitet që kalonin, bashkë me ditët dhe vështirësitë, që unë dikujt shumë personave t'u thosha boll, nuk mund të më shfrytëzosh, apo unë nuk mund të jem viktim. Qoftë dhe frikës time, pavarësisht se si jam unë, por ja dola pastaj, ja dola. Ja dola, u thash ndal dhe jam mirë. E tham pak më lart që fati të trokiti edhe në derë pasi libri yt është afër Krishtlindjeve. Promovohet në një media rajonale, një media që ndiqet shpeshherë ashtu si ndiqet dhe Erida në shkrimet e saj të përditshme. A ka ndonjë poezi që e keni shkruar për festat e fundvitit dhe si dhuratë shpirtërore për të tjerët? Si e shikon këtë? Unë një poezi specifike për festat nuk kam shkruar, por kam një poezi aty në libër që unë doja dedikoja shumë mirë festave dhe dhuratë shpirtërore për këdo. Është poezia Botën nuse ta shikoj, është një poezi ku unë përshkruaj botën ashtu siç unë e dua dhe përshkruaj dhe ato çka unë nuk dua t'i shoh kësaj bote. Dhe në këto dy rreshtat e fundit, ku unë them botën nuse dua ta shikoj, është ai urimi që unë dua që bota të jetë e bukur, të jetë e mirë, të jetë e paqe. Për çdo kënd. Për të gjithë dhe të mos ketë absolutisht asnjë fenomen negativ në këtë botë. Në botë atje si një nuse bukur, ku ka nuset, çdo nuse është dita më e bukur e jetës saj, është më e lumtura, kështu të doja unë ta shihja botën. Dhe po që se unë do e shihja botën nuse, atëherë çdo ditë do ishte festë. Erida shikon botën në një nuse të vërtet apo në një nuse të rrem, se bota tashmë në poezi shkruhet në një botë që lulëzojmë, në një botë që dashurojmë, në një botë që duam njëri tjetrin, por realisht jashtë poezisë tënde si e shikon botën, Erida? Fatkeqësisht unë nuk e shikoj nuse të vërtet botën. Ndoshta jam pak pesimiste, ndoshta duhet jem optimiste, por situatat që ndodhin, luftrat që po ndodhin, vetë
situata ku gjendet dhe vendi jon, unë nuk e shoh nuse të bukur botën, nuk e shoh nuse të vërtet. Unë do doja ta shikoja nuse të vërtet dhe të lumtur. I doja ta shikoja ashtu si në poezinë tënde. Po. Po do ta arrim një ditë? Po unë jam Shpirti jot i brendshëm si tregohet? Unë mendoj që po, unë jam shumë optimiste dhe mendoj që po, se për ndryshe po që se nuk do mendoja kështu, unë nuk do botoja as libra dhe nuk do shkruaja dhe nuk. Përveç se ju jeni, thash pak më lart, jeni njeriu me natyrë sociale. Dhe shpeshherë i shkruani natyrës, dashurisë, njerëzve, zogjve, çdo kënd që ty të rrethon brenda vetes tënde nga ata dritën e shpirtit brendësisë tënde, por duke mos e shikuar botën në sy të real. Si ndikon natyra në përditshmërinë dhe frymëzimin tënd poetik? Natyra është një burim i madh frymëzimi për mua. Unë jam një vajzë arritur në fshat dhe jam rritur në mes natyrës edhe unë nuk e imagjinoj dot veten time jashtë një ambienti kaq natyror. Dhe natyra është vërtet burim frymëzimi dhe unë aty kam një sër poezish të shkruara për natyrën, edhe është një burim paqeje për mua dhe është një burim që mua më shplos dhe më qetëson. Është vërtet një bekim për mua natyra dhe më ndikon jashtëmase pozitivisht. Natyra, pavarësisht se ju jeni rritur e thatë vetë në fshat dhe normalisht çdo kush dëshirën më të madhe e ka të jetoj mes fshatit dhe qytetit, po më shumë në fshat. Pasi fshati t'jep atë mrekullinë e natyrës, të prekësh çdo gjë aty ku është thjesht natyra e bukur e blertë, me lule me gjitha. Erita vet, merret me përkujdesjen e natyrës në ambientet familjare? Pak, sepse më pengon. Pasi ju në familjen tuaj keni lule, keni Po. lloj bredhi, lloj gjelbërimi, rrogisat e tuaja tër lule dhe në këtë stin që jemi tani në dhjetor. Po. Ato janë fryti punës së prindërve të mi. Unë merrem pak me ato sepse gjendja ime fizike nuk më lejon. Unë merrem pak vetëm me lulet në saksi, domethënë, ato arri nëpërmjet prekjes që mund të përkujdesen për ato. Ndërsa për pjesën tjetër është një fryt e punës së prindërve, të cilët e duan natyrën, po aq sa unë dhe fal punës së tyre apo dashurisë që ata kanë për natyrën e kanë induktuar edhe tek unë, edhe unë e dua jashtëmase, bimët, pemët, lulet janë. A mos më vall nga kjo përkujdesje që ju bëni me një indicie për të bërë poezi për lulet dhe për natyrën? Po patjetër, kur i dashuron gjërat, kur i do me shpirt, nuk ka se si të mos vinë në mënyrë të natyrshme dhe ato vargjet për natyrën. Por unë thash, ato janë bekim për mua. Natyra është bekim, është një frymëzim dhe është një burim qetësie. Rida, ne pak a shumë kapëm çdo lloj fjalë të poezive tuaja që ju keni shkruar në të librat të dytë. Dhe a ka diçka Irida vet të flas për librin që ndoshta ne në këtë emision nuk e kemi prekur? Unë do të thoja, thjesht do t'i bëja një përshkrim të shkurtër këtij libri, thash që është një libër që përfshin një numër poezish që janë shkruar më herët se sa poezitë e volumit të parë, librit të parë, janë më naive, sepse unë kam qenë në një moshë 12-13 vjeçare, ka qenë viti 97, dihet një vit shumë tragjik për historinë e popullit shqiptar, aty ka një seri poezish prap të dedikuara atyre ngjarjeve që kanë ndodhur në vitin 97, por është më naiv, është më i sinqert dhe ndihet ajo natyra ime fëminore, megjithëse aty ka edhe disa poezi të viteve të fundit, domethënë, edhe mendoj që ky është një libër që i përshtatet të gjitha moshave dhe atyre më të voglave, duke filluar nga moshat e adoleshencës, siç kam qenë unë kur kam shkruar atë libër, por shumë prej atyre poezive, unë dhe vetë kur i lexova tingëllojnë aq aktuale dhe sot, dhe duket sikur unë i kam shkruar për ngjarjet që po ndodhin ditëve të fundit apo muajve të fundit. Dhe do doja që ta lexonin dhe do doja që të gjinin veten dhe pse jo të më jepnin përshtypjet e tyre, qoftë edhe kritikat. Unë jam e hapur dhe mirëpres. Ti je njeri shumë i qetë, shumë e sinqertë, shumë sociale, ta kam thënë disa herë, por këtë të pëlqente më shumë nga poetët shqiptar Irida Mehilli, nëse do kishit mundësi ta thonit. Unë poetët shqiptar i pëlqej gjithë, pa dyshimi preferori im ngjelet redaktori letrar Xhemal Mezha dhe pastaj Dritë Rakolli. Po poetët e huaj? Poetët e huaj unë kam lexuar disa prej tyre, por mund të them që më aktual, më tingëllon ose më i dashur më tingëllon Rudyard Kipling dhe poezia.
Përveç poezive që ju keni filluar tani të nxirrni dhe besoj se do të nxjerrni edhe libra të tretë, të katërta, sepse Erida ka filluar të shpërthej në pjesën e shkrimeve. Ato kemi ndonjë roman duke përfshirë dhe vetveten brenda kësaj hapësire që ti godet me të dritën tënde? Unë nuk e di, në duhet ta them dhe nuk e di në do e shohi dritën ky projekt, por para se unë shkruaja poezi ka qenë skic dhe është akoma në një blok aty, ka qenë një roman i pari. Ai ende nuk e di nëse unë do gjej forcë ta botoj atë, domethënë nuk e di. Çfarë ka ai, nëse nuk mundesh na i thuash diçka, ndoshta jo të plot, po diçka në grimca. Është historia e një vajze në sfidat që ajo përball në jetën e saj dhe në një braktisje të madhe, sepse nuk pranon të konformohet me normat e realitetit dhe me interesat e shoqërisë. Çfarë mesazhi do t'i jepshi të rinjve që duan të shkruajnë, por ende nuk marrin guximin e duhur? Ka shumë të rinj, unë e di, kam biseduar, kam folur dhe që shkruajnë, edhe që nuk e kanë guximin, unë do i thoja patjetër të guxojnë, sepse çdo varg, çdo poezi, çdo tregim, novel, çfarë do që ata të shkruajnë ka vlerë. Mua mu deshën shumë vite gjeja kurajon dhe fal personave që më shtytën për t'i nxjerrë në dritë poezitë e mia. Të shkruajnë patjetër, sepse pavarësisht dhe kritikave që mund të marrin, çdo mendim i tyre, çdo rreshti i tyre ka vlerë dhe dikujt do t'i vlej shumë. Mitë e mi, kjo ishte Erida Mihilli me librin e saj të dytë, Parad Ëndrrash, e cila së fundi del në treg duke promovuar atë në ambientet e një biblioteke të qytetit të Lushnjës. Erida është një vajzë nga një fshat i Lushnjës, por gjithmonë surprizon lexuesit e saj me poezitë ku ëndrat e saj i shpreh nga shpirti në brësit të një drite që vjen në burimet e saj të jetës. Erida, dhe njërë të falenderoj dhe së bashku do ta mbyllim këtë emision, duke thënë miru takoshim të shtunën e ardhshme. Ju falenderoj unë juve për mundësinë që më dhatë që njerëzit njihen me librin tim dhe ju uroj gjithë të mirat, sukseset më tejshme në emision. Kjo është gjithçka dhe për sonte.